Tema 39, fjalitë e ndërmjetme. Fjalia e ndërmjetme quhet fjalia e përfshirë në një fjali tjetër pa qenë e lidhur organikisht me të dhe që kryen funksionet e fjalëve e të togjeve të ndërmjetme. Për shembull, kishim ndryshuar. Kjo s'do mend, po gjallëria e viteve të shkollës vlonte gjithnjë në zemrat tona. Një fjalë e mirë të vret më shumë se pushka, thot një plak në fshatin ton. Fjalitë e ndërmjetme përbën një tip të veçantë fjalish. Ato janë të shkëputura gramatikisht nga fjalitë në të cilat gjenden, ato as nuk bashkërenditen dhe as nuk nënrenditen me fjalitë ku bëjnë pjesë. Sipas ndërtimit, ato janë dy llojesh. A, pamjete lidhse, për shembull të them të vërtetën, edhe unë lëkundem, me mjete lidhse, pra B, me sa di unë, nuk jemi të detyruar të hymë në këtë garë. Fjalitë e ndërmjetme me mjete lidhse përdoren më shumë krahasuar me të parat. Mjetet e lidhjes që kanë në krye fjalitë e ndërmjetme janë këto: lidhzat, siç, si, që, sikurse, sikundër, në mos e tjerë. Për emri sa i paraprir nga parafjalët me, nga, me sa, por edhe i pashoqëruar me parafjalë. Ndaj foljet si, ku. Këto liza e mjetëlizë nuk e ruajnë më kuptimin e funksionin e tyre të mirëfillt për të vënë në marrëdhënie varësie fjalinë së cilës i përkasin. Fjalitë dhe togjet e fjalët e ndërmjetme. Ngjashmëri ndërmjet fjalive dhe fjalëve e togjeve të ndërmjetme vihet re një ngjashmëri e madhe kuptimore dhe intonacionore. Ato mund të shprehin a vërtetësinë e kumtimit. Mirë thonë, s'ka më të shpejt në botë se mendja e njeriut. Natyrisht, rruga që kemi nisur është e drejtë. B. Vlerësimin emocional të kumtimit mund të tregojnë urim, dëshirë, lutje dhe zemërim. Sa për trimëri ju bëftë nëna, shokun se ka. Për çudi, fauna është tepër e varfër. C. Burimin e kumtimit. Nga përpjekjet e saj, thonë, tundej mali sikur po shëmbej. Sipas tij, jeta është e vështirë. D. Tërheqjen e vëmendjes së bashkëbiseduesit. Për shembull, ky, ta marrësh vesh ti, ka qenë një nga miqtë e babait tënd. Ama fëmijë kishte shumë. E. Lidhjet logjike të kumtimeve. Ky fragment, siç u tha më lart, është nga më të bukurit e veprës. Në fund të fundit, ju dukeni njerëz të mirë. F. Karakterin e thënies. Unë u trëmba të them sinqerisht. Shkurt, ti do të mbarosh shkollën e pastaj do të vendosësh. Dallime. Fjalitë e ndërmjetëve dhe togjet e fjalëve të ndërmjetëve krahas tipareve të përbashkëta kanë dallime midis tyre. Ndryshe nga fjalët e togjet e ndërmjetme, fjalitë e ndërmjetme janë njësi sintaksore dhe kanë struktura të ndryshme. Mund të jenë një kryegjymtyrëshe ose dy kryegjymtyrëshe, të zgjeruara ose të pa zgjeruara. Kanë mundësi më të mëdha për të shprehur më mirë marrëdhënien e folësit me kumtimin. Kanë kuptim më të plotë. Vendi dhe piksimi. Fjalitë e ndërmjetme më shpesh përdoren në mes të fjalisë, më pak në krye të saj dhe po ashtu në fund. Fjalitë e ndërmjetme të çdo tipi kur janë të paravendosura dhe të prapavendosura ndahen rregullisht me presje nga gjymtyra ose fjalia së cilës i referohen, ndërsa kur janë në mes të fjalisë vijnë midis dy presjeve. Me sa më kujtohet, rasti i parë kur vendoset në fillim të fjalisë, presje, ti ke qenë me ta atë ditë. Unë, është rasti i dytë, kur fjalia e tillë vendoset në mes të fjalisë, të them të drejtën presje, unë presje, të them të drejtën presje, kisha dëshirë të rrija me të. Mua më vinte keq presje, ç'është e drejta. Ç'është e drejta është fjalia e ndërmjetme e cila vendoset në fund të fjalisë. Ushtrime. Në fjalitë më poshtme gjeni fjalitë e ndërmjetme, tregoni se çfarë shprehin dhe thoni në janë fjalitë e ndërmjetme me mjete lidhse apo pa mjete lidhse. A. Duhet thënë poezia ndikon shumë në ndjenjat e njeriut. Atëre fjalia e ndërmjetme është duhet thënë. Kjo nuk është e lidhur me mjete lidhse. Nuk është fjali e ndërmjetme me mjete lidhse. Në mos gabohem, jemi takuar herë tjetër. Në mos gabohem. Në mos gabohem është fjalia e ndërmjetme.
Po ashtu dhe në këtë rast nuk kemi lidhje me anë të mjeteve lidhëse. Me sa kuptoj unë, ky është një njeri i mirë, ë? Me sa kuptoj unë, është fjalia e ndërmjetme. Kjo lidhet me pjesën kryesore, kjo fjali lidhet me pjesën tjetër të fjalisë, pra me fjalët me sa. E më poshtë, unë u gëzova të them të drejtën. Të them të drejtën është fjalia e ndërmjetme. Le të flasim hapur, askush se parashikonte atë që ndodhi. Le të flasim hapur, që të shprehemi haptazi kjo punë s'është për ty, që të shprehemi haptazi. G. Leksiku i Shqipes, thekson dhe Gjuvani, ka mundësi të shumta pasurimi. Si që shikojmë, thekson dhe Gjuvani e vendosur në mes të fjalisë është fjalia e ndërmjetme. H. Sjellora i thon një fjale, nuk sjell viti. Edhe në këtë rast, po si në rastin paraardhës, fjalia e ndërmjetme është e vendosur në mes të fjalisë dhe ndahet me presje. Siç thot edhe populli, dita e mirë duket që në mëngjes. Siç thot dhe populli, është fjalia e ndërmjetme. Djaloshi, më falni, ai djaloshi që thua zotrote është më i zgjuar nga unë e nga ti. Edhe në këtë rast kemi të bëjmë me një fjali të ndërmjetme që është respektivisht që thua zotrote, e cila është e vendosur në mes të fjalisë. 2. Analizoni fjalitë e ndërmjetme të mëposhme sipas kërkesave të tabelës. Fjalia e ndërmjetme, mjeti lidhës, kuptimi çfarë shpreh dhe pozicioni i saj. Fjalia e ndërmjetme si më poshtë. U mor vesh me këtë punë fillojmë ne. U mor vesh është fjalia e ndërmjetme. Nuk ka mjet lidhës, kuptimi i saj është i qartë, është fjala në ato raste kur dikush që shprehet për një diçka, kumton diçka tek miq, tek shokët e tij, thekson një arsye pse bëhet një punë e caktuar dhe në anën e kujt është fitoria. Pozicioni i fjalisë ndërmjetme në krye të fjalisë. Fjalia e dytë është e vërtet, ai nuk interesohet shumë për të. Është e vërtet, është fjalia e ndërmjetme, si në rastin e parë mjet lidhës nuk ka. Kuptimi është i qartë, është e vërtet, ai nuk interesohet shumë për të. Do të thotë që është një njeri i cili nuk interesohet për një tjetër. Edhe në këtë rast, fjalia e ndërmjetme qëndron në krye të fjalisë. Rasti i tretë, po sikur larg qoftë të mos e kaloj provimin, atëherë larg qoftë është fjalia e ndërmjetme e cila ndahet me presje ose vendoset midis dy presjeve në trup të fjalisë, dhe kuptimi i saj është si thua një keqardhje në rast se dikush nuk do ta kalojë provimin, një keqardhje e një shoku për një shok, e një miku për një mik, e një nxënësi për një tjetër. Në këtë rast, siç po themi, pozicioni i kësaj fjalie ndërmjetme është midis fjalisë. Fjalia tjetër, këtë radhë do të fitosh, mbaje mend. Mbaje mend është fjalia ndërmjetme e vendosur në fund të fjalisë. Ma tregoj shkakun, por të them të drejtën nuk e mbaj mend. Por të them të drejtën është fjalia ndërmjetme e vendosur në mes të fjalisë. Dhe presje, ç'është e vërteta. Presje, asnjëri nuk dinte gjë për këtë fejesë. Ç'është e vërteta e vendosur në mes të fjalisë është fjalia e ndërmjetme. Në fjalitë e mëposhtme, ushtrimi 4, dalloni fjalitë nga fjalët e togjet e ndërmjetme. Vendosni presjen aty ku duhet. T'ju them të drejtën, ka kaluar shumë kohë që atëherë. T'ju them të drejtën, presje, vendosim pra presjen aty ku nuk është, aty ku duhet, madje, dhe gjejmë që fjalia e ndërmjetme është t'ju them të drejtën. B. Me sa di unë, ai vazhdon studimet. Me sa di unë, presje, ja pra fjalia e ndërmjetme, ai vazhdon studimet. Rasti i tret ose pika C, sipas mendimit tim, gjua e huaj është një armë që duhet futur në punë. Në këtë rast kemi një tokë të ndërmjetëm fjalësh dhe nuk kemi të bëjmë me fjali të ndërmjetme, pra kemi një tokë të ndërmjetëm. Siç e pam, ky tokë qëndron në krye të fjalisë. D, siç e pam,
presje, vendosim neve këtë presje sepse teksti nuk e ka, ai frymëzimin e mori nga jeta. Siç e pam, ë, kemi të bëjmë këtu me një fjali të ndërmjetme e cila është e vendosur fillim të në fillim të fjalisë. Ushtrimi i fundit, ndërtoni nga tre fjali ku të përdorni fjali të ndërmjetme me mjedhelise e pamjedhelise që janë në mes, në krye dhe në fund. Kujdes në përdorimin e presjes. Po japim disa fjali të tilla. Të them të vërtetën, e pëlqej atë djalë. Të them të vërtetën është fjalia e ndërmjetme e ndarë me pjesën tjetër të fjalisë me anë të presjes. Pas fjalës të vërtetën është vendosur presja. Pra, është e pozicionuar si fjali e tillë në fillim të fjalisë. Është i mirë presje sigurisht. Në klapa, të sqarojmë, thuhet zakonisht kësaj për dikë që është një karakter i mirë, është një njeri i mirë. Mendoj se, siç thonë më të vjetrit, hekuri rrihet sa është i nxehtë. Mendoj se presje, siç thonë më të vjetrit, kjo është fjalia e ndërmjetme e cila është e vendosur në mes, presje, hekuri rrihet sa është i nxehtë. Me sa di unë, presje, kjo çështje nuk mbyllet me kaq. Me sa di unë, është e pozicionuar në fillim dhe ndahet me presje me pjesën tjetër që pason kjo